إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، vazhdojmë me leximin madhështor të Shejhul Islam Ibn Taymijes rahimahullah, të quajtur El Aqidatul Wasitiyya. Ky libër madhështor çka e sqaron besimin e Ahlus Sunna wal Jamaa në lidhje me emrat dhe cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Në fjalët në vim, ose në argumentet në vim që i ka sill autori Shejhul Islam, rahimahullah, bëhet fjalë për një cilësi prej cilësive të Allahut, të cilën se cili njeri e shpreson, edhe se cili njeri vrapon për ta arrit, du më thënë për ta fitu prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Ajo është cilësia e mëshirës, e rrahme. Kjo cilësi vërtetohet në shumë ajete, edhe përmendet, do thot, ndështëta nuk mund është me gjithë faqet Kuranit ku nuk përmendet kjo cilësia Allahut subhanahu wa ta'ala. Fillimisht, Shejhul Islam Ibn Taymije ka pru një ajet, ose një pjesë të ajetit, që përsëritet në se cilën sure, edhe ajo është fjala Bismillahirrahmanirrahim. Pastaj ka thonë gjithashtu ajetin ku thotë Allahu Rabbena wasi'te kulle shej'in rahmeten wa ilma, o Zotë jonë, ti ke përfshi gjithë shka me mëshirë dhe me dituri. Pashtu ajetin ku ka thonë Allahu wa kana bil mu'minina rahima, edhe Allahu është mëshirues ndaj besimtarve. Në ajetin tjetër ka thënë Allahu wa rahmeti wasi'at kulla shay, do thot mëshira ime ka përfshi gjithçka. Në ajetin tjetër ka thënë Allahu kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma, Allahu ja ka bërë obligim vetes mëshirën. Në ajet tjetër ka thënë wa huwa al-ghafurur rahim, ai është falësi mëshiruesi. Në tjetër ajet thot, fallahu khairun hafidha, wa hua arhamur rahimin, Allahu është mbrojtësi mëj mirë, dhe ajo është mëshiruesi mëj mirë, prej të gjithë mëshiruesve. Për para se të fillojmë në detaje, mi shpjegu këto ajete, më përgjithsi themi se cilësia e mëshirës, du më thamë në këto ajete, edhe në shumë ajete tjera, si që thamë, edhe në shumë hadithe, vërtetohet kjo cilësi e Allahut se, të më thënë, Allahu është i mëshirëshëm edhe ka posedon mëshirë. Kjo është cilësi vetore, do thotë që është e pandashme prej Allahut, cilësi me të cilën Allahu është cilësohet në amshueshmëri, do më thënë për gjithmonë, asnjëherë, pra nuk ka një moment kur Allahu e ka fitu këtë cilësi. Kjo është cilësi vetore, si që kemi shpjegu regullat për vetit e Allahut, nuk ka diçka prej vetive të Allahut që është fitu më vonë. Mirë pa ato cilësi që janë vetore dhe veprore njëkosisht, ato janë dhe më thonë se Allahu e ka përshkruhet me atë cilësi, ose ajo cilësi përket Allahut për gjithmonë në amshueshmëri, por Allahu vepron me të, kur të dojë edhe si të dojë, si që është cilësia të folurit kështu me radhë. Edhe mëshira është prej atyre cilësive, dhe më thënë se Allahu është i cilësum me të, gjithmonë, e posedon atë cilësi, dhe e vepron atë kur të dojë. Prandaj është dalimi mes këtyre dy emrave që përmenden përshëndetje këtë fjalë, Bismillahirrahmanirrahim. Emri Rahman,
që dhe më thanë aj i cili përshkruhet me këtë cilësi, ose cilësohet me mëshirë. Edhe Rahim është vepruesi mëshirës. Prandaj, në gjuhën Shqipe, pra gjithmonë i lidhim këto çështje me përkthimin, e përmendim shpesh në përmësime. Prandaj, në gjuhën Shqipe, përkthimi më i përshtatshëm, si pas asaj që shihet prej kësaj, wallahu alem, është që me përkthy fjallën Rahman i mëshirëshëm, ose i gjithë mëshirëshëm. Dëmë thanë, aj i cili posedon cilësin e mëshirës. Kurse Rahim, si që thamë, kuptimi është vepruesi mëshirës, ose ndryshe mëshirues. Pra Rahman i gjithë mëshirëshëm edhe Rahim mëshirues. Ja, shtojmë këtu të përkthimi i fjalës Rahman, ose i emrit Rahman, i gjithë mëshirëshëm, jo vetëm i mëshirëshëm, sepse ka edhe tjetër shpjegim, ose tjetër tefsir të këtyre emrave, se ka, ose djetarë thonë se emri Rahman, dhe më thonë aj që e ka mëshirën e përgjithshme për të gjitha krijesat. Kurse Rahim është aj që e ka mëshirën e veçantë për besimtartë. Edhe këtë dhe të asqerojmë pak më vonë. Mirë po, e kam fjallën kur vjen të përkthimi, se si që kemi përsëritë shumë herë, përkthimi i emrave të Allahut është çështje shumë e vështirë edhe shumë përgjithësi e madhe edhe e ranë. Edhe nuk pretendojmë se përkthejmë dhe një emër ose në një cilësi të Allahut, ashtu si është shprehur në arabisht, por mundohemi me afru kuptimin e saj. Prandaj, do thot përkthimi më i mirë i këtyre dy emrave do të ishte i gjithë mëshirëshëm edhe mëshirues. Këtë cilësi, si kur të gjitha cilësi tjera, si pas regullave të ehlusun e val gjema, themi se kjo cilësi i përket Allahut, du më thënë me këtë cilësi, ose me këtë veti, cilësohet Allahu, subhanahu wa ta'ala, ashtu si i përket madhrisë së ti, pa përngjasim me krijesat edhe pa mohim të kuptimit të cilësis. Grupet e devijume, si që janë Gjehmit, Mu'tazilit, Esharit, gjithashtu më vonë, e kanë mohu cilësin e mëshirës, sepse kanë thonë që ajo është diçka që nuk vërtetohet me mendje, nuk vërtetohet me logjikë, sepse thonë mëshira është shprehje e dobësisë edhe e keqardhjes, dhe më thonë, kurse kjo nuk është diçka që i përshkruhet Allahut, prandaj, dhe më thonë, si pas logjikës së tyre, këtë cilësi nuk mund me përshkrujt Allahut. Edhe thonë, kur përmenet në Kur'an, fjala mëshirë është për qëllim iradatul ihsan ose iradatul in'am, mi thonë arabisht. Dhe më thanë, kur thuhet se Allahu i mëshiron, dhe më thanë se do që t'ju baje mirë krijesave. Dhe më thanë, mëshira si pas të uilit, si pas të tahrifit, dhe më thanë, shtrembrimit të kuptimit që e bëjnë ata, thonë se mëshira është dëshira për t'i bëjë mirë, jo mëshira si që kuptohet gjuhësisht, sepse mëshira si pas atyne të regon përngjasim me krijesat. Kurse në themi, si që themi për se cilën cilësi, se kur vërtetohet një cilësi për Allahun, nuk do më thonë se nuk nënkupton për ngjasim. Për kundrazi, argumentet e vërtetojnë një cilësi. Edhe ne e pohojmë ata, edhe e dim kuptimin e saj, por nuk e përshkrujmë formën edhe mënyrën dhe nuk e përngjasojmë me krijesa. Sepse Allahu, i cili ka thonë, lejse kemi të lihi shejun, më huës semi ul basir, dhe më thonë Allahu, sikur Allahu nuk është asgjë, edhe ai i ka këto dy cilësi, dëgjimin edhe shikimin. Pra, Allahu që ka thonë, lejse kemi të lihishej,
dhe sigur Allahu nuk është asgjë, ai i ka thënë këto cilësi për veten e tij. Domethënë se këto cilësi ose këto veti pohohen për Allahun në bazë të kësaj fjale të Allahut, se askush nuk është sigur Allahu. Njësoj kur e pohojmë vetveten ose qenjen e Allahut. Domethënë se kur themi se Allahu ekziston, do thotë nuk do të thonë që ekzistimi i tij është i njëjtë sikur ekzistimi i krijesave. Por në emërtimin e kësaj vetie, emri është i njëjtë. Siç e kemi sqaruar, do të thonë kur themi shikim, pra emri është emri i cilësisë është i njëjtë. Edhe kuptimi, do të thonë baza e kuptimit është e njëjtë, se ne të gjithë e kuptojmë çka do të thotë shikim. Mirë po, nuk është në çdo aspekt e njëjtë me pra cilësia e krijesave me cilësinë e Allahut. Edhe mëshira gjithashtu. Pra mëshira është cilësi që i përket Allahut. Edhe ne gjithsesi e kuptojmë se çka do të thonë mëshirë. Edhe mëshirë ka Allahu, por kanë edhe krijesat mëshirë, se Allahu e ka vërtetuar gjithashtu edhe për krijesat, edhe ka thonë wa huwa arhamur rahimin. Pra Allahu është më i mëshirshmi prej mëshiruesve. Do thotë se ka krijesa gjithashtu, pra krijesat janë të mëshirshme, mirë pa Allahu është më i mëshirshmi. Pra nuk i përngjason mëshira e tyre mëshirës së Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu e ka nda mëshirën e tij, pra kuptimi i hadithit, e ka nda në 100 pjesë. Një pjesë e ka zbrit në dunja, edhe me atë mëshirohen krijesat mes veti. Edhe ka thënë, edhe kali, do thotë e largon atë thundrën e vet, që mos më dëmtu dvoglin, do të thënë atë fëmijën e vet. Edhe kjo është prej asaj një pjese prej 100 pjesëve të mëshirës së Allahut. Do thotë jo vetëm njerëzit, edhe kafshët gjithashtu kanë mëshirë. E shohim si ka edhe bishat gjithashtu, edhe edhe ujku, edhe luani, edhe edhe ariu, dhe të qëfar mëshire kanë me të veçlit e vetë, edhe si mundohen mi mbrojt, edhe si e fusin vetën e vetë në rrezik për të mbrojt të veçlit. Pra, edhe njerëzit edhe kafshët kanë mëshirë, edhe ajo është prej mëshirës së Allahut subhanahu wa ta'ala, kurse mëshira Allahut është cilësi e ti që i përket madhërisë së tij, edhe nuk krahasohet dhe nuk përngjasohet mëshira e krijesave me mëshirën e tij. Edhe disa aspekte të kësaj do t'i shpjegojmë gjatë shpjegimit të ajeteve. Argumentin e parë që e ka pru autori Shejhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, e ka pru ajetin Bismillahirrahmanirrahim. Nuk është kjo për fillim, dhe më thënë, nuk e ka fillu me këtë, po e ka pru si argument, dhe veçantë. Kjo pjesë, kjo fjali, nuk ka dyshim se është pjesë e një ajeti, në surën Neml, ku ka thënë, ajo mbretresha e Sebeit, ka thënë, mu më ka ardhë një letër e rëndësishme, edhe ka thënë, ajo është prej Sulejman, innehu min Sulejmane, wa innehu, bismillahirrahmanirrahim, dhe të është prej Sulejmanit, edhe është me emrin e Allahut të gjithë mëshirëshmit mëshiruesit. Kjo, përket, nuk ka dyshim, edhe nuk ka ihtilaf, të më thonë, mes djetarve, se është pjesë e këti ajeti, kjo fjali, bismillahirrahmanirrahim. Ka ihtilaf, a është, ose ka divergjenca, të më thonë, mendime ndryshme, a është pjesë e secilës sure, sepse Bismillahirrahmanirrahim shkruhet në fillim të secilës sure me përjashtim të surës Teube. Më saktë është se nuk është pjesë e atyre sureve,
Edhe gjithashtu ka ikhtilaf është pjesë e surës Fatiha. Edhe aty mendim, do të thënë këtu është ikhtilafi ose kundërshtimi më i fortë, argumentet janë më të fuqishme, por edhe aty duket se nuk është pjesë e surës Fatiha. Wallahu alem. Sidoqoftë, ajo që na që e kemi temë është vërtetimi i kësaj cilësie të Allahut subhanahu wa taala, dhe këtu duke përmend dy emra që e kanë rënjen atë cilësi. Do të thonë Ar-Rahman, që do të thonë gjithëmëshirshmi, dhe Ar-Rahim, që do të thonë mëshiruesi. Pra Rahman është ai i cili e posedon vetin mëshirë, edhe Rahim është ai i cili e vepron mëshirën, pra që mëshiron. Në ajetin tjetër që e ka përmend autori rahimahullah, është ajeti i surës Ghafir, ajeti 7, ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, Rabbana wasi'te kulla shay'in rahmatan wa ilma. O Zoti jon, ti ke përfshi gjithçka me mëshirë dhe me dituri. Kjo është gjithashtu pjesë e ajetit më gjatë, ku thotë Allahu, në lidhje me melaiket që e bartin arshin. Ka thënë Allahu, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, do të thonë ata të cilët e bartin arshin, edhe ata që janë rreth tij, yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih. Ata e madhrojnë, e lartësojnë Allahun me lavdi ndaj tij, edhe besojnë Allahut. Edhe thot, wa yastaghfiruna lilladhina amanu, edhe bëjnë istighfar, do të kërkojnë falje për besimtarët që janë në tokë. Thon, Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, o Zoti jon, ti ke përfshi gjithçka me mëshirë dhe me dituri, faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak, pra falja atyre të cilët pendohen edhe pasojnë rrugën tënde, waqihim adhab al-jahim, edhe mbroj prej dënimit të xhehenemit. Do thotë kjo është besimi i melajkeve dhe kujdesi i tyre për besimtarët. Prandaj disa dietar kanë thënë se bartësit e arshit ndryshe quhen kurubiyun. Do thotë që në përkthim, do të thonë ata që bartin si thonë shqip kerb, do të thonë ata që bartin gajle ose dert, siç themi ne. Do më thanë, pse e kanë këtë emër, sepse ata i bartin edhe gajlet e besimtarve, edhe i lutan Allahu subhanahu teala që t'ja falë besimtarve mëkatet edhe t'i mbroje prej xhehenemit. Allahu në e dhontat. Edhe në këta jetë është argument kjo pjesë, ku thot Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahma. Do të thonë Zoti jon, ti ke përfshi gjithçka me mëshirë. Pra, shohim këto ajete që i ka pru Ibn Taymija rahimahullah, janë të zgjedhura. Do thot nuk i ka vendosur aty rastësisht, se tham Kurani është i mbushtë me ajete që vërtetojnë këtë cilësi. Mirpo këtu për mi pa aspektet e vërtetimit kësaj cilësie. Do të thonë, në disa ajete ka duke përmend emrat e Allahut që e përmbajnë këtë cilësi, Rahman dhe Rahim. Këtu, kjo është aspekt tjetër, që është duke përmend cilësin në veti që e posedon Allahu. Do të thonë, këtu kanë thonë, Rabbana wasi'te kulla shay'in rahma. Dhe ti ke përfshi gjithçka me mëshirën tënde. Pra, mëshira është cilësi që i takon Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe këtu vlen me përmendat që e dhash si shenë fillim, se mëshira Allahut është dy loje. Do thotë mëshirë e përgjithshme për të gjitha krijesat, sikur në hadithin që e përmendëm, se Allahu i ka dhënë, do të thënë ka shpërndarë një pjesë të mëshirës së tij, edhe me të të gjitha krijesat mëshirohen.
mes veti, edhe gjithashtu mëshirohen prej Allahut, sepse nuk do të kish mund të mbijetoj askush pa mëshirën e Allahut. Siç ka thënë Allahu, "Walau yu'akhidhu Allahu an-nase bima kasabu", do të thënë sikur Allahu ti kishte llogarit ose sikur ti kishte dënu njerëzit për çdo gjë që kanë bë, thot ma taraka ala dhahriha min dab, nuk do të kishte lënë asnjë gjallënisë mbi faqen e tokës. Do thot sikur ti kishte dënu Allahu për secilin mëkat që e bën njerëzit, atëherë nuk kishte mbet asnjë gjallënisë, jo vetëm njerëzit. Mirpo Allahu është i mëshirshëm ndaj gjitha krijesave, edhe i mëshiron megjithse ata bëjnë shumë mëkate dhe shumë kundërshtime ndaj Allahut subhanahu wa taala. Kjo është mëshira e përgjithshme, kurse mëshira e veçantë është vetëm për besimtarët. Edhe kjo ndahet në dy pjesë. Mëshirë e veçantë, aleikum selam. Mëshirë e veçantë për besimtarët në dunja, edhe mëshira që është vetëm për besimtarët në ahiret. Se Allahu ju ka dhënë besimtarëve mëshirë të veçantë në krahasim me krijesat tjera. Do thotë besimtarët janë më të mëshirum në dunja përpara mëshirës që do ta fitojnë prej Allahut në ahiret. Edhe atë ku e shohim, në atë që ka thënë Allahu subhanahu wa taala, "Men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah", do thotë kush bën vepra të mira, qoftë burr ose grua, duke qenë besimtar, atij do t'i japim jetë të lumtur. Do thotë se besimtari përjeton jetë të lumtur edhe në dunja. Kjo nuk do më thonë se duhet me pas pasuri edhe pushtet e kështu me radhë, por ka lumturi në dunja. Se e shohim mos besimtartë qëfar cilësie kanë, që kur ju ven një emir, ju shtohet aroganca edhe mendjemadhësia, kurse kur ju ven një keqe, ju shtohet dëshprimi edhe do thot dëshprimi prej çdo gjë në jetë. Do thot ato, si ka thonë Allahu, innal insana khuliqa halua, do më thonë njeriu e ka këtë cilësi, në përgjithsi, idha messahu l'khajru, idha messahu shërru, gjezua, do më thonë kur i ndodh një keqe, është pa sabër, nuk duron edhe bërtet edhe dëshprohet prej çdo gjëje, wa idha messahu l'khajru, menua, kurse kur i ndodh një emir, atëherë pengon atë mirë, dhe të ma vetëm për vetë, e bëhet arrogant ndaj të tjerëve, illel muttëqin, përveç të devoqmëve, dhe të ata nuk janë kështu. Të devoqmët, si ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, pra kuptimi hadithit, se shumë është të cuditshme çështja e besimtarit, edhe gjithë çështja ti është khajr. Nëse i ndodhë një e mirë, ai falenderon, e falenderon Allahun, edhe kjo është mirë për ta. Nëse ndodh një keqe, duron, edhe kjo gjithashtu është mirë për ta, edhe kjo nuk i takon as kujt tjetër përveç se besimtarit. Do thot besimtari edhe në momentin e skamjes, edhe në momentin e vështirësive, është durimtar, edhe di se ajo i ka ardhur prej Allahut subhanahu wa taala, edhe për atë pret shpërblim te Allahu, edhe ka lumturi edhe në atë vështirësi ose në skamje. Kurse kur i vjen e mira, atëherë gjithashtu e di se ajo i ka ardhur prej Allahut, edhe e falenderon Allahun, edhe e shfrytëzon atë për ta ndarë me të tjerët, për ta falendëruar Allahun subhanahu wa taala. Do thotë kjo është qetësia e përhershme, edhe lumturia e përhershme që nuk i ndryshon njerit, nuk ndryshon lumturia e besimtarit sipas ndryshimit të gjendjeve të dunjas. Lumturia e besimtarit është e pandashme edhe e përhershme, sepse ajo është në bindje të plot edhe për ullje të plot ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo është mëshira e veçant e Allahut për besimtarët në dunja. Kurse për ahiret, kuptohet se ati do të afitojnë mëshirën Allahut vetëm besimtarët. Edhe në gjenet vetëm besimtarët edhe do të hinë vetëm me mëshirën e Allahut. Kjo është kuptimi i ajetit vijues që ka përmend Ibn Taymija rahimahullahu këtu, është
ajeti i surës Ahzab, ku Allahu thot, wa kana bil mu'minina rahima, u thot se Allahu është mëshirues ndaj besimtarve. Pra, vetëm besimtarve i takon ajo mëshira e veçantë prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe kjo, gjithashtu, ky ajet është argument në aspekt të veprimit, sepse tham rahim është formë në gjuhën arabe, pa hi në shumë detaje, ka kuptimin e formës rahim, që do thotë vepruesi mëshirës, pra që e bën mëshirën. Kjo është tjetër aspekt i vërtetimit të kësaj cilësie. Pra krejt këto aspekte më në fund do t'ju tregoj pse i përmendim, sepse ata që kanë ndryshu, dhe më thënë kanë shtrembu kuptimin, si që thamë fillim, të gjitha këto aspekte e mahojnat. Nuk ka mundësi dhe të përmendet e njëta fjalë në të gjitha këto aspekte, a me pas kuptimin e diçka e tjetër, për të cilën gjithashtu nuk ka argument. Dhe më thënë nuk ka argument se ka kuptimin e asaj që thojnë ata, por të gjitha këto aspekte në ajete që është përmend në format ndryshme kjo cilësi, tregon se ajo është cilësi i që i përket Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj, në këtë ajetin tjetër, në ajetin tjetër që e ka përmend, dhe më thënë, thotë Allahu, wa rahmeti, wasi'at kulla shej, dhe thotë mëshira ime ka përfshi gjdo gjë. Edhe në ajetin tjetër, thotë, ketebe rabbukum ala nefsihir rahme. Pra Allahu ja ka obligu vetë vetës mëshirën. Në thotë në këto dy ajete të regon se, atë që e përmendëm maheret, se mëshira Allahut ka përfshi gjdo gjë. Në më thonë gjdo gjë që egziston, egziston me mëshirën e Allahut. Edhe, si që thamë pëtë mos ishte mëshira Allahut, nuk do të kishte mujtë me qëndru në ekzistim asgjë. Prandaj ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se kur Allahu i ka kriju krijesat, ka shkruajt në një pllak që është tek ai, ku ka shkruajt inna rahmeti sabaqat ghadabi, do të thënë mëshira ime e ka parakalu hidhrimin tim. Ose në tjetër transmetim ghalabat ghadabi, do të thënë mëshira ime e ka mund e ka nga dhënjë mbi hidrimin tim. Dhe të ajo është kjo që përmendet në këtë ajet, se Allahu ka thënë, ketebe rabbukum, ala nefsihir rahme. Dhe të Allahu ja ka shkrujt, pra fjala gjuhë në arabe ketebe, ka shkrujt, është me kuptim e ka obligu. Ketebe ala nefsihi, dhe të ja ka obligu vetë vetës. Obligimi Allahu bën çka doje, edhe cakton çka doj ai. Edhe i bën obligim robëve të vet çka doje dhe ju ndalon çka doj ai. Gjithashtu edhe vetes së tij i bën obligim ose i ndalon ai çka doj. Jo pse është i obliguar prej dikujt, por atë që obligon vetveten e tij me diçka ose i ndalon diçka është vetëm dhunti prej ti edhe mirësi ndaj krijesave. Dhe thotë Allahu, ja ka bo obligim vetës mëshiren si dhurat, dhe më thënë prej ti. Jo pse e ka obligim, si që thonë mua të zilit, se Allahu është i obligum mi i fut bëmirësit në gjenet. Edhe kjo nuk është e sakt, sepse asë gja nuk e obligon Allahu. Nëse kishë qenë që të shpaguhet, vepra me shpërblim, do thot atëherë të gjitha veprat i badetet që ka i bëjnë robrit, nuk do të kishin mund të shpagujnë të mirat e Allahut që i kanë dunja. Atëherë nuk një mbetet asë gjë për me fitu me ta, që me obligu Allahun në ahiret me adhon gjenetin. Pra, gjeneti është vetëm dhurat për Allahut me mëshiren e ti. Si që ka thënë pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem, asë këndë nuk e fut në xhenet vepra e tij. Do të thon, askush nuk mundet me hin xhenet me veprën e tij. Nuk e fut vepra e tij, pra nuk është vepra si
pages për me hi në xhenet, veprat e mira. Nuk janë pages ose shpagim për me fitu xhenetin. Edhe kanë thonë sahabët, as ti o i dërgumi Allahut, ka thonë as unë, përveç nëse më përfësin Allahu me mëshirën dhe dhuntin e ti. Pra nëse hin dikush në xhenet, hin vetëm me mëshirën edhe dhuntin e Allahut. Në qofë se as i dërgumi Allahut, sallallahu aleyhi wasallem, krahas veprave ti madhështore, nuk hin në xhenet me veprat e ti. Dhe thot, veprat e ti nuk e fusin në xhenet, por e fut vetëm mëshira Allahut, atëherë kuptohet se askus tjetër prej krijesave nuk guxon me mendu që me veprat e tij ka me fitu xhenetin. E kjo është se Allahu ja ka bë obligim vetes mëshirën. Thotë ajo është vetëm dhunti prej Allahut, jo se e ka obligim atë. Kurse mëshira e Allahut vërehet edhe në ajetin që ka thënë Allahu, ennehu men amila minkum su'en bi jahalatin, thumme tabe min ba'dihi, wa aslaha fa innehu ghafurur rahim, dhe thot kush bën ndë një vepër të keqe, me ignorancë, pastaj pendohet pasaj, edhe përmirsohet, atëherë Allahu është falës dhe mëshirues. Në kita jetë ka thënë Allahu, pra si që është në gjuhën arabe, fjala su'en, do thëtë një të keqe, që është e përgjithshme, pa marë parasysht se qëfar të keqe, qoftë edhe shirkë, do më thënë cilën do të keqe të baje njeri ju. Me ignorantë, shka do të thëtë kjo bijehale, do thëtë me thonë ndryshe me budalalëk, do thëtë nuk ka pas menquri në atë moment, jo se nuk ka pas dituri, do thëtë ka mundësi që e ka ditë se është haram ose se është shirkë për shembull, por e ka bën njeriu. Ajo është prej ignorancës së tij edhe budallëkut të tij, pse vepron i bën mëkatet, sepse madhria, do të thotë se nuk e njeh mirë madhrinë e Allahut, edhe nuk e njeh mirë shpërblimin edhe dënimin e Allahut, prandaj në atë moment e bën mëkatin. Mirë, po mas kësaj thot, pendohet, thumë me tabe min ba'dihi, vë asleha, pendohet dhe përmirsohet, atëher, pra nuk ka thonë Allahu se Allahu ja falë, edhe e mëshiron, po i ka përmend emrat e ti, që janë edhe më shprezdhënës, se Allahu është falës edhe mëshirues. Dhe thot që, pa marë parasysh qëfar vepre të kej që dikush bënë, edhe pendohet pre asaj vepre, atëherë sigurisht se Allahu ja falë edhe e mëshiron. Se emri Ghafur është prej, e ka prej, dhe më thënë gjuhën arabe, e ka prej ardhjen prej fjales Ghifër, ose që dhe më thënë mbulim dhe mbrojtje. Prandaj i thojnë helmetës, a dini shka është helmet, shka e përdorin në luft, i thojnë arabisht Mighfer, dhe thëtë, pse ajo që ka bën, helmeta e mbulon kokën edhe e mbron. Edhe prej kësaj roje ka ky emër, dhe më thënë gjuhësisht, ky emër e ka kuptimin prej kësaj roje, që dhe më thënë Ghafur, që dhe më thënë se i mbulon mëkatet dhe e mbron vepruesin prej rezultateve të këqia, që ka i bin mëkatet. Dhe më thënë kjo është Ghafur, që Shqipës mund përkëthin ndryshe përvecë se falës. Dhe të se Allahu kër i falë mëkatet, dhe më thënë mbulonat, nuk e shfaqë, edhe nuk e logaritë, po e falë mbulon, edhe e mbron atë që e ka vepruat mëkat prej rezultateve ose prej gjurmëve të këqia që i siel mëkati. Si dhe qoftë, kurse emri tjetër është Rahim, që e sqarumë, në më thanë, edhe kjo është argument për cilësin e mëshirës Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe, më në fund, Shekhu l-Islam ibn Taymije, rahimahullah, e ka sjell ajetin, Fallahu khairun hafidha, wa hua arhamun rahimin, dhe thëtë Allahu është mbrojtësi më i mirë, edhe aje është më i mëshirëshmi prej
mëshiruese, ose më mëshiruesi për gjithë mëshiruese. Këtë fjalë e ka thënë Jakubi alayhiselam kur i ka dërguar, kur kanë shku djemët e tij në Egjipt për me marrë ushqim, grur, e kështu me radhë, prej Egjiptit, që ka qenë aty pushtetar në atë kohë vllai i tyre, Jusufi alayhiselam. Edhe atëherë ju ka thonë se në që se nuk e silnia dhe vlajnë ma të vogël, nuk ju japë ma ushqim, kështu që ata kanë qenë detyrum, kurse Jakubi alayhiselam nuk ju ka besu atyre, edhe i ka thonë, hel amenukum alehi illa kema emintukum ala ehi, min kabel, ka thonë, si t'ju besoj për ta, atë ju besoj për ta si t'ju besova për vlajnë e ti ma herët, dhe thotë se nuk ka pas besim se ata do t'a mbrojnë. Mirë po, për shkak nevojës edhe dëmos dëshmëris, se nuk kanë pas për ku me marë tjetër ushqim, atëre ka qeni detyrum të adërgojë, pra ndaj ka thonë, fëllahu khajrun hafidha, wa hua arhamun rahimin, dhe më thonë, Allahu është mbrojtësi më i mirë, edhe aja është më mëshiruesi i mëshiruesve. Ndë thotë në këtë ajet, Allahu e ka vërtetu se edhe krijesat kanë mëshirë. Mirë po mëshira e krijesave nuk mundet mu krasu me mëshirën e Allahut. Ma dhja dhe nëse të gjitha mëshirat e të gjitha krijesave bashkohen, nuk mund asë mu krasu, prapë jo mi përngja, po nuk mund mu krasu me mëshirën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Kuptohet prej krijesave ose prej njerëzve, kush është më i mëshirshmi, ose më mëshirues? Është nana për fëmijën e vet. Nuk ka mundësi me gjetë dy krijesa tjera ose dy njerëz tjerë që është njëri më i mëshirshëm për tjetrin sesa nana që është e mëshirshme për fëmijën e vet. Bile as baba, do të thonë, nuk mundet më krahasu me mëshirën e nanës që e ka ndaj fëmijës. Në një rast pas luftës, kur janë mbledh robrit e luftës në kone për nga merit sallallahu alaihi wasallam, kanë pa një grua e cila ka vrapuna për robrit e në për ustart, duke kërku fëmin e vetë edhe ka bërtit e kështu me ratë, deri sa e ka gjetë. Edhe kur e ka gjetë, ati në atë moment e ka marë, edhe e ka përqafu, e ka shtërëngu, edhe ja ka dhënë gjinin. Dë më thanë, në ato qaste të vështira. Edhe, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pa këtë veprim, edhe sahabët. Edhe ju ka thanë sahabëve, a mendoni se kjo grua, a mendoni se kjo grua e hedhë fëmijën e vetë në zjarë? Edhe kanë thanë sahabët, jo. Jo, la wallahi ja Rasulallah, kanë thënë jo, pasha Allahun e dërgumi Allahut. Më thënë, këtë moment, nana në përgjithsi, pa marë parasysë se qëfar të keqe banë fëmija, nuk dëshprohet edhe nuk dorëzohet, nuk largohet prej fëmijës vetë, po në rastet këtila, sigur këj rast, atëherë është shumë herë ma e mëshirëshme në atë rast. Edhe në që se në atë rast a i fëmija kishte vepru diska, nëse kishtë gërvisht nanën ose diskat në gjajshme, atë ta kishtë e hudhë në zjarë, jo? Kuptohet se jo. Atëherë ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pra tash e përfituruam mëshirën më të madhe që mundet me qenë të krijesat. Kurse Allahu është më i mëshirëshëm ndaj robërve të ti, se ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pra Allahu është më i mëshirëshëm ndaj robërve të ti, sesa kjo grua për fëmijën e vetë. Pra nuk ka diçka që mundet më krasu me mëshirën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Po, ka ndodhë. Do më thamë këto ajete pam disa aspekte, vërtetimin e kësaj cilësie, pra disa herë duke përmend emrat e Allahut të bukur, si që janë Ar-Rahman, Ar-Rahim, ose wa huwa al-ghafur ar-rahim, kështu me radh, do thotë në disa herë kjo cilësi vërtetohet duke përmend emrin, disa herë duke përmend cilësinë,
Siç është të ajeti, wa rabbuke l'gafuru dhurrahme, dhe më thënë Zotë jytë është falësi dhe poseduesi i mëshirës, dhu arrahme, dhe më thëtë posedues i mëshirës. Në disa herë duke u përmend si folje, dhe thëtë në formë veprimi, si që ka thënë Allahu, ju addhibu men jesha, Allahu e dënon këtë doj, wa jarhamu men jesha, edhe e mëshiron këtë doj. Edhe disa herë duke e përmend pra superlatifin, si thënë, ose si pro, si thënë, shkallën si prore të cilësis, ku ka thënë Allah, sikur në këta jetë, wa hua arhamur rahimin, dhe më thënë Allahu është mëj mëshirëshmi se gjdo mëshirues tjetër. E kështu me radhë dhe aspekte tjera ku përmendet kjo cilësi, pra kjo nuk ka mundësi të përshtatet me atë shtrembrim që e bojnë e sharit, edhe tjertë edhe ma të devijum se ata që janë si Mu'tazilit edhe Xahmit, që thonë se, thonë fjala rahme, mëshirë, është ose alegori, ose është ka kuptim tjetër, dhe më thonë te uili bëhet. Pra, thonë se kjo fjalë është përmend në vend të një fjale tjetër, kur thotë se ku përmendet mëshirë, dhe më thonë, dëshira për ta për t'i bën mirë ose dëshira për ta fal, sepse ata thonë dëshira, siç e treguam më herët, është kur folëm për cilësinë irade, nëse ju kujtohet, përmendëm se në këtë cilësi janë të njëjtë edhe e sharit me ehlusunetin, se e pranojnë. Mirë po vetë burimi i pranimit, i argumentimit është i ndryshëm, se ehlusune vel xhama e vërtetojnë në bazë të Kuranit dhe Sunetit, kurse ata në bazë të logjikës. Mirë, ata thënë se logjika e pranon këtë iraden, vullnetin, ose dëshiren. Pse, thënë në bazë të veqimit. Dëmë thënë, kjo është filozofi pak, e di, po du me mri, dikun. Këto, si që ka përmenë, Shekh Uthejmini, po e së qaroj. Se kur e shofim se në krijesa të Allahut ka dalime, do më thonë ka krijesa që janë të vequara, qjeli është diçka, trupat qjelor, do më thonë yjet, djeli, hana, toka është diçka tjetër, bimt, kafsht, e kështu me radhë, do thotë kjo vërteton se Allahu ka vullnet edhe dëshirë, thotë me caktu krijesat ndryshme. E si pas tyre, kjo është, do më thonë që e vërteton këtë cilësi të Allahut. Kurse për mëshirën thonë se nuk e vërtetën logika. Kjo nuk është e saktë. Njëherë refuzot, dhe më thonë, dy aspekte. Njëherë, edhe në qofë se nuk e kishë pranu logika, bëhet fjalë për cilësi të Allahut, subhanahu wa ta'ala. Edhe ato duhet mi vërtetu vetëm ashtu si i ka thonë Allahu. Pra në Kuran ose pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithet ose në sunetin e tij. Mirë po, me gjithat, nuk është e vërtet se logika nuk e pranon cilësin e mëshirës. Sepse njeri u ishe gjurëmët e mëshirës e Allahut për gjithdo ditë. Do thotë e she vështirësit që i kalon, ose përse më thatësia e kështu me radhë, kur Allahu e lëshon zgjidhjen e asaj vështirësie, ose e qonë rizkun, ose e lëshon shijun e kështu me radhë, atëherë njerëzit gjithë thonë kjo është prej mëshirës Allahut. Edhe ma të pa shkollum, du më thonë, ma të pa informum, e pranojnë këta se ajo është prej mëshirës Allahut. Kurse nëse i pyet njerëzit e thjeshtë, që nuk merren me këto tema, me filozofi e kështu me radhë, për këtë mënyrën e argumentimit me veçim, nuk do të dije dikush me sqaru këta. E si ka mundësi kjo logjikë, që nuk është për se cilin, tjetë ma e pranushme se kjo logikë që ka se cili e di. Që di ajo miqarë? Dëmë thonë, në qofë se pra zbresim nivelin e sharive, atëherë do t'i themi se në qofë se me logikë e kini pranu iraden, vullnetin, atëherë shumë ma letë, thotë për njerëzit, është me logikë me vërtetu mëshiren. Pra,
cilësia e mëshirës vërtetohet me Kur'anin dhe Sunet, edhe ijma, dhe të muslimanëve, të sahabeve, edhe pasuesve të tyre, edhe vërtetohet gjithashtu me logjik, gjithashtu mund me shtu se edhe me shikim. Dhe më thënë njeri ju e she gjurëmën të mëshirës Allahut gjdo ditë, prandaj nuk mbetet arsyje për dikan që me mahu këtë cilësi. Atëherë, çka vërtetojmë nga besimi në këtë cilësi? Çka përfitojmë, më falni? Çka përfitojmë prej besimit në këtë cilësi? Kur besimtari beson se Allahu është i mëshirshëm edhe ka këtë mëshirë të gjerë, pa tjetër se vrapon për t'i realizu shkaqet për t'arrit të mëshirë Allahut. Të më thanë, ajo çka është ajo çka është shkak për ta fitu, se harrova me përmend diçka kur folëm për Mu'tazilit, të cilët thonë se shpërblimi ose xheneti është shpërblimi barabart, sikur shpagim ose pagesë për veprat e mira. Edhe vërtetojnë me ajete, për shembull udhulu al-jannata bima kuntum ta'malun ose jazaa'an bima kanu ya'malun, do thonë shpërblim, sqaruam në mësimin e Sharhu Sunna, kjo bima në gjuhën arabe do thotë për atë që keni vepruar ose për atë që kanë vepruar. Ata thonë se kjo është pra shpagim, do thonë për këtë vepër është kjo pagesë, kurse kjo nuk është e saktë, sepse kjo ba këtu, i thojnë ba se bebije, arabisht, do thot që e tragon shkakun, do thot për shkak të veprave që i keni ba, Allahu ju a jep këtë shpërblim me mëshirën e ti. Edhe argument për këta është fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse Allahu e ka zbrit Kur'anin, edhe e ka dërgu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që ta sqaroje Kur'anin. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se askush ose askënd nuk e fut në xhenet vepra e vet, por secili do të hyjë në xhenet me mëshirën e Allahut. Prandaj njeriu duhet të nxitojë dhe të veprojë të gjitha ato që janë shkak për ta sjellë mëshirën e Allahut. Edhe shkaku i parë është besimi, edhe tauhidi, besimi i drejtë, siç ka thënë Allahu wa kana bil mu'minina rahima, do të thonë Allahu është mëshirues i besimtarve. Pra besimi i drejt është ajo, është shkaku më i madh për ta fitu mëshirën e Allahut. Gjithashtu bamirësia, siç ka thënë Allahu inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin, do të thonë mëshira e Allahut është afër bamirësve. Pra bamirësit do të fitojnë më shumë prej mëshirës së Allahut. Edhe kuptohet besimi i njerëzve nuk është i njëjtë. Veprat e njerëzve nuk janë të njëjta. Ka shkallë, do të thonë që dallojnë, bamirësia e dikujt është më e vogël, bamirësia e dikujt është më e madhe. Kështu që duhet me ditë se edhe fitimi i mëshirës nuk është i njëjtë. Dikush fiton më shumë mëshirë prej Allahut e dikush më pak. Ka thënë Allahu gjithashtu se edhe devotshmëria ose takuaja është shkak për ta fituar mëshirën e Allahut. Ka thënë fa saktubuha lilladhina yattaqun, do të thonë do t'ja ushkruaj atyre që janë të devotshëm, që kanë takua. Wa yu'tuna az-zakata walladhina hum bi-ayatina yu'minun, edhe ata të cilët japin zakatin dhe i besojnë argumenteve ose ajeteve tona. E kështu me radhë do thotë, kjo është ajo që e nxit besimtarin të bëjë më shumë vepra të mira edhe të mundohet t'i afrohet më shumë Allahut. Allahu është i madhruar dhe i lartësuar, edhe cilësitë e tij janë të larta edhe të bukura. Elusim Allahun me emrat e tij të bukur edhe cilësitë e tij të larta, që të na mëshiroje me mëshirën e tij, edhe të na fuse në mesin e robërve të tij të dashur, me pejgamberët, me dëshmorët, me ata që me pejgamberët, me të sinqertit, me dëshmorët edhe ata që bëjnë vepra të mira. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.